Shërbimet e Komisariatit të Policisë Durrës në bashkëpunim me shërbimet e policisë së plazhit pas kallëcimit të disa shtetasve të huaj, të cilët kishin ardhur si turist në Durrës dhe u ishin vjedhur targat e automjeteve, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin Targat. Në kuadër të këtij operacioni u bë i mundur identifikimi dhe ndalimi i shtetasit me inicialet SF, 57 vjeç, banues në Mitrovicë të Kosovës. Ky shtetas gjatë ditëve të fundit në qytetin e Durrësit në zonën e plazhit ka vjedhur 6 targa automjetesh në pronësi të 6 shtetasve nga Serbia, Moldavia, Mali i Zi dhe Ukraina. Nga veprimet dyshohet se ky shtetas i vidhte targat për t'u ashitur personave me precedent kriminal për t'i përdorur për veprimtari kriminale në fushën e krimeve të jetës dhe pronës. Në bashkëpunim me prokurorin, vijojnë hetimet e thelluara për dokumentimin e veprimtarisë kriminale të këtij shtetasi.